Salloni Mobileve Arti. Salloni Mobileve Arti, tani me modelet më të reja. Gjithnjë me trendet e modelet më të reja të kualitetit më të lartë të mobileve, nga prodhuesit më të njohur botëror, garniturat të ndryshme, tavolina, kuzhina, dhoma gjumi. Modele magjike, moderne, elegant, stil, kualitet, dizajn klasik, modele pa fund. Salloni Mobileve Arti, gjindet në rrugën Viti i Drobesh. Për informata kontaktoni në 044-826-013. Stil modern dhe cilësi e lartë. Salloni Mobileve Arti.